Jena në katedralen e Shkodrës, siç e thërret populli Kisha Madhe, së bashku me arqipeshvin tonë Monsignor Giovannin. U drejtohemi ju të gjithëve si besimtar, por edhe besimtar në emigracion, shpirtnisht të lidhun me këtë katedrale, sepse i përkisni këtij qytetit, jena këtu me prezentu pak problemet e katedrales, e cila prej viteve nuk ka një restaurim dhe çalon në disa sektor të saj. Katedrali Shkodrës nuk është vetëm një kishë, por përfaqëson në të vërtetë një vend fetare shumë të rëndësishëm për gjithë Shqipëri e për gjithë shqiptarët që janë brenda e jashtë. Ashtu si tha famullitari Don Vlash, ka kohë që këtë vend nuk ka pasur ndërhyrje për mirëmbajtjen. Atëherë është një detyrë, besoj, për të gjithë, për të restauruar që këtë vend të jetë një vend kur të gjithë mund të hyjnë brenda, mund të gjejnë paqe, mund të kremtojmë sakramentet, mund të takohemi edhe njëri me tjetrin. E besoj që është një vend i shenjtë, jo sepse këtë katedrale ka parë shumë ngjarje gjatë jetës së saj. Mendojmë sa meshtarët kanë kaluar këtu, meshtarët martirët që kanë qenë shuguruar, që kanë shërbyer në këtë vend. Besojmë edhe shenjtrit, Shen Gjon Pali II që ka kremtuar mesh në këtë vend, Shen Nana Teresa që ka qëndruar në këtë vend. Do me thënë, është një vend që duhet ta ruajmë e duhet të mbajmë si një vend që në të vërtetë jep kuptimin edhe besimit tonë, kulturës sonë. Për këtë arsye besoj që duhet të angazhojmë për mirëmbajtjen e vendit e kësaj katedrale. Katedralja është shumë e çmueshme, identitare për ne, për besimin tonë në Zotin, identitare dhe për qytetin e Shkodrës. Gjitha ajo sakrificë e popullit të Shkodrës që në gurthemelin e saj në vitin 1858, ku shkodranët dhurune çdo gjë për me hedh themelet e kësaj katedrale, e cila kaloi mbrapa dhe një histori aq të veçantë, por edhe aq të lavdishme. Pësoi gjithë atë transformim gjatë komunizmit, por aty ku është e vërteta e Zotit, gjithmonë ajo do të triumfojnë. Në moment aq i lavdishëm, aq i madhnueshëm për qytetin e Shkodrës, pikërisht ai moment i ardhjes së Papa Gjon Palit të Dytë, Shën Gjon Palit të Dytë, që me praninë e tij dhe me atë mesh e bekoi këtë katedrale edhe një herë. Katedralja në funksion të asaj ngjarje të vitit 1993 u restauru në një periudhë rekord me ato mjete të varfna ndërtimit dhe që atëherë disa nga aspektet kryesore të katedrales çalojnë. Është i njëjti impiant i audios, i njëjti impiant elektrik. Katedralja nuk ka mundësinë e ngrohjes dhe të ftohjes, pa përmend mbrapa problemet e tjera të çatisë, tavanit dhe nga jashtë. Kena mendu si fillim me ju drejtu të gjithë besimtarëve bujarisë së tyre në mënyrë që të ndërhyjmë në ato sektor të cilët janë më urgjent, siç tha që sistemi elektrik i cili është krejtësisht i amortizuar, po ashtu dhe sistemi i audios, në bashkëpunim edhe me artistat mrapa mos i të sistemohen këto dy realitete, mund të ndërhyjmë edhe tek aspekti estetik artistik i katedrales, sepse diçka mund të bëhet dhe dikush është ofru edhe për përmirësimin e vetrazheve, përmirësimin e dyrve, përmirësimin e bankave, afreskeve të ndryshme të cilët mund të zanë vend. Prandaj ju drejtohemi të gjithëve, të gjithë emigracionit në vendet e ndryshme, në Itali, në Gjermani, në Zvicër, në Austri, kena shumë besim edhe tek besimtarët tonë në Shtetet e Bashkume, ku do të kem rast gjatë muajit nëntor t'i vizitoj qoftë në Florida, New York e në Detroit. Prandaj mirëpresim bujarinë tuaj e shpresojmë që të jetë e tillë sa që t'ia rikthejnë edhe një herë atë bukuri që duhet të ketë kjo kishë katedrale e Shkodrës. Këtu jena në praninë e disa projekteve të përgatitun enkas për këtë ndërhyrje në kishën katedrale. Projekti ndërhyrje në infrastrukturën e jashtme, në pjesën e çatisë, pjesën ballore, është projekti Audio dhe ndriçimit nga Elektrika Friolana, një kompani lider në këtë fushë, të cilët kanë ardhur enkas për përgatitjen dhe kanë bërë provat e duhura për zgjedh impiantin e duhur në kishën katedrale, Dafinor në Shkodër, e cila do të bëjnë izolimin termik dhe akustik të dyrve të katedrales dhe presim në ditët në vazhdim edhe një projekt në lidhje me sistemin termik.